Republika e Macedonis feston këtë të shtun 21 vjetorin e zbatimit të sukses shëm të referendumit ku qytetarët e Macedonis u prononcuan për një shtet të pavarur dhe sovran. Bi 95% e qytetarëve votuan për shkëputjen nga i Shugoslavia. Referendumit i para priut deklerata për pavarësi, që parlamenti i pari Macedonis shumë partjake e miratoj më 25 janar 1991, shtetin e Macedonis e para e njohë Republika e Bulgarisë. Subjektivitetin dërkomtar juridik i shtetit u konfirmua më 8 pril 1993, kur Macedonia u pranua si antarja i 181 në OKB. Macedonia ka mardhënje diplomatike me 168 shtetet dhe botës. Në vitin 2005, Macedonia mori statusin e vendit kandidat për antarësim në BE, ndërsa vitin e kaluar edhe rekomandimin nga Komisioni Europian për fillimin e negociatave me Unionin. Greqia pas rastit me NATO në blokoj edhe integrimin e Europian të Macedonis duke kushtëzuar me zidjen para prake të qështjes që për emrin, por në festimet e 21 vjetorit të pavarsis nga autoritetet nuk janë parashikuar artista po programe kulturore shqiptare, nga zyrtartë të qeveris nuk janë dhe në olësi, lidhur ma në e artistve të mirë njohë shqiptar dhe shënimin e këti përvjetori me elemente multietnike, duke pasjuruar karakterin shtetror të kti vendi.